Tragjedia e kafshëve të rrugeve në lagjen e Brrylit, thirrja për ndryshim në mbrojtjen dhe përgjegjësinë. Në një denoncim të fundit në datën 22 dhjetor 2023, një shoqat për mbrojtjen e kafshëve në Tiranë ka shpallur një situatë shqetësuese në lidhje me trajtimin e kafshëve të rrugës në lagjen e Brrylit. Agjencia e mbrojtjes së konsumatorit, sipas denoncimit, ka kaluar në lagjen e Brrylit dhe ka rrëmbyer qenë të rrugëve, të cilët tashmë janë të mbrojtur nga ligji. Megjithatë, edhe pse ligjërisht janë të mbrojtur sipas neneve në fuqi ligjore, AMK ka filluar ndjekjen dhe rrëmbimin e kafshëve, duke i ekzekutuar pa pikën e mëshirës gjatë ditës dhe natës. Ngjarja dhe protestat e mëparshme. Arsa si shoqata ka organizuar disa protesta në të kaluarën për mbrojtjen e kafshëve, por pjesëmarrja e shoqërisë civile ka qenë shumë e ulët. Edhe pse ka dashamirës të kafshëve të aktivizuar online me mallkime dhe kritika, ata nuk kanë dalë në mënyrë masive të protestojnë pranë institucioneve përgjegjëse ose të kërkojnë llogari për fatin e kafshëve të rrugës. Situata aktuale dhe pohimi i Agjencisë për mbrojtjen e konsumatorit. Në datën 22 dhjetor, shoqata ka konfirmuar se kafshët e marrë nga lagja e Brrylit nuk kishin qenë të strehuara në ambientin e Agjencisë për mbrojtjen e konsumatorit, AMK. Përfundimi i tyre është ende i panjohur, por nga përvojat e mëparshme, shoqata shpreh shqetësime të mëdha për fatin e tyre, duke i drejtuar mendimet drejt një tragjedie që mund të përfundojë me vrasjen e tyre. Deklarojnë ata në një post online. Situata e denoncuar nga shoqata për mbrojtjen e kafshëve në lagjen e Brrylit shtron sfida të mëdha për shoqërinë dhe institucionet përgjegjëse. Tragjedia e kafshëve të rrugës është një reflektim i sfidave të mëdha që përballim në mbrojtjen dhe kujdesin ndaj kafshëve në mjedisin urban. Përveç denoncimit të mësipërm, një aspekt i vështirë për të shpjeguar është pse shoqëria civile është kaq e paktë në pjesëmarrje, ndërkohë që online ekziston një aktivizëm i theksuar me mallkime dhe sharje. Kjo kontradikt e theksuar mes ndjenjave online dhe pjesëmarrjes fizike nxit një reflektim më të thelluar mbi rolin dhe përgjegjësinë e individëve ndaj këtyre sfidave. Ndërkaq, mungesa e transparencës nga institucionet përgjegjëse për fatin e kafshëve të marrë nga lagja e Brrylit lë hapësirë për spekulime dhe shqetësime nga shoqata për mbrojtjen e kafshëve dhe dashamirësit e tyre. Tragjedia e kafshëve të rrugës në lagjen e Brrylit bën thirrje për një përgjigje urgjente dhe koordinuar nga autoritetet dhe shoqata për mbrojtjen e kafshëve. Për shqetësimin e komunitetit dhe mirëqenien e kafshëve, është koha për të mobilizuar pjesëmarrjen aktive të shoqërisë civile dhe për të kërkuar llogarin nga institucionet për trajtimin dhe fatin e kafshëve të rrugës. Vetëm në këtë mënyrë mund të ndryshojmë rrjedhën tragjike të ngjarjeve dhe të ndërtojmë një mjedis më të sigurt dhe më të drejtë për kafshët tanë bashkëqytetarë.